Hajdini me neve të knoqëm bashk. Pas ke markesë po hesë që për madhë. Ju përshëndesim miqtë e mi ku do që jeni. Përgjatë ditës së sotme do e pasqyrojmë fshatin Gadime, komuna e Lipjonit. Është epizoda e parë që do e xhirojmë në muajin e shenjtë të Ramazanit. Andaj shfrytëzoj rastin me ju lut gjithë besimtarëve musliman axherin të lehtë dhe lutjet të pranuara. Po shpresoj që kemi me arrit me xhiru dhe me taku banor sot, me që jemi në Ramazan. Do provojmë, do e pasqyrojmë fshatin, do i shohim veçuritë që i ka fshati. Këto dhe shumë të tjera dojnë që ma ndërprejten, qa kesh mëre të thonë o ganin imam. Këto dhe shumë të tjera do të mund të ndeqni minutat në vazhdim. Po shkojmë pak me pamjen nga fshati, me pastaj takuam tek pjesa komentimit. Qëndroni me neve. Përshëndetje miqtë e mi, jepi ma fort. Pra si që premtuam, jemi në qendër të fshatit. Përshëndetje, si jeni? Po më duket pas ka ka për Amazoni, a? Si je ndërum, a je mirë? Ndërum fina. Qysh jeni? Qysh po kaloni? Jeni banor i fshatit? Si është Gadimja? Mirë është. Si punës me na përkufizu, me na tregu veçoritë e fshatit? Ma mirë ma s'ka qysh. Po, fshati po duket shumë i bukur edhe i zhvillum. A ka diçka që i mungon? Nuk i munga kuqa. Nuk i mungon. Nuk i munga. A din me na tregu për afërsisht sa është numri banorëve? Është se fshat shumë i banor? Vallai, si mas vatimi jënë konë një 8300 diçka. Gadimjall. Po, vërtet, a jemi Ramazan? Jo. A s'po del zoni jesh vërtet qëq? Sa thav njerës s'po Një të gjoj? 8300. 8300? Po. A ma shumë ko këto, apo mërgot? Ja, këto. Këto? E mërgota, a ju ka ndimu diçka? Ka Shumë. kontribu për fshat? Shumë. Në qka për shemë? Mos më të vishë shtëpit e veta? Në tënë aspektet. Në tënë senë. E qa keni brenda fshatit? Shkollë keni? Shkollë, shpejë në kretë kemi. Ku është shpilla? Në Shpilla. cilën pjesë është? Shpejda që është drejtë, që të henë dhe letë. A kemi shumë larga këto a ju? Ja, një 50 metra. Shumë mirë. Si janë raportet mes juve këto, mes banorëve? Shumë. Ma mirë më thot, nuk ka fshat, tjetër konë në kësë, ma mirë se këtë që jenë. Fshati po duket me qenë shumë i madh. A I është madh, ma i i gjej. madhi në Po. komunën e Lipjonit? Jo në komunë Lipjonit, po edhe mos gabo që është në kretë Kosovë, Ja, i Kosovë, ja. i dyti është mas Hajvalijes. I dyti? Mas Hajvalijes. Po. Edhe pse më kanë thonë për disa të tjerë, po nejse. Ja, Po duket i nuk madh. E tash më sare me ju pyet, sa lagje janë në këtë fshat nëse dini me më tregu? Sa lagje? Lagja për shembull Janë Hysenaj, janë një, Lorina, për shembull. një 2-13 lagje janë. 13 lagje. Apo i ndojmë së 3, mjafti kemi, një 3 lagje. Lagje, po, lagja Liu është, lagja Leka, lagja Tashallëve. Tokat, po punohen a ju? Po, shumë. Ka familje që mbohet nga punimi toka? Po, shumë. E banor tjerë me qka mirën, qa punojnë? Kretë punojnë, kretë janë, si cilë kanë ato profesimet e veta. E pa
dhe me bujqësi e do me... I kanë firma të vera, si që më dhe s'ko që këtë vebije që ka me bagere, me se ka... Me të në s'po di që më... Ndërtimtarie këtu e pasit edhe autolodje. Autolodje, po. Shumë mirë. Më s'po ju marrë ku më shumë, faleminderit. Ditën e mirë, kalën e mirë. Si çdo të mirë. Ja pra miqtë e mi, restorant Shpella, e pas kanë edhe autolodjen. Ne po vazhdojmë kështu me që Shpella e Gadimes është mund e këtë pjesë. Afër 50 metra, ashtu më thani gjithsesi do vazhdojmë, do marrëm pamje nga fshati, furra hasi, tjetra, qa paska, gjithçka paska mëre, si me qenë qytet, si me i thonë fshat Gadimes, po pse qesh një ore quna, pse qesh një... Qka jem të po tjetër, shtepit e bukura, va, ku që në rrjedh jetujt më qetësot truri, shefeni sa bukur, por që pak e zëmbeturina, si kur të kisha mundësi me një shkap ma gjek në sekund, kështë mi largu, se një aprish bukurin që e ka uj. Bete, pas ka bo. Hajde të shofëm që të sa bukur. Verës këtë mund është me shfrytzu edhe me u freskue. E po më pëlqen shportat e mbeturina si i kanë vendos, veç me kona dhe mbeturinat me i qita të tek vendi, miri shkon. E pas kanë edhe një berberhon, kështu ju thojnë të moshuarit. Marketi tjetër, pra një fshat shumë i zhvillum. Veç pak nuk po më pëlqen mirëmbajtja, për ndryshe mund e me thonë lirshëm që është ndër fshatrat më të zhvilluara. Mund e me thonë lirshëm që është ndër fshatrat më të zhvilluara të kësaj komune. Një fshat shumë ngjyrsh ashtu. Po po nxitojmë. Hajde se bëjmë kështu. Faleminderit. Si je? A je mirë? Si jeti, a je mirë? A je lodhë, që Kapa, sheni? ju si jeni? Mirë. Jo? Mirë, po Me shëndet? Mirë. Me Ramazan? Mirë shumë. Zoti ja u pranoft. Faleminderit. Fshati Gadime, si Po, është si fshati. fshat? Mirë shumë jemi. Për çka njihni? A? çka Për ma shumë njihni? për shpellë jemi. Për shpell. Po. Shpella e Gadimës ka kristole shumë. Po. Është zvullusa me tasloni, është babgjyshim. Apo? Po. Pas kem taku personin adekuat. Para sa viteve është zbulu? Vitin 1968. 68. Po. Vazhdon truhet, Po. gjitha Po, të mbrenda tash, qa po. ka i ruani. Po, tash e kanë marrë tjetër kush është. Ne nuk jemi mo. Pa dhe si na kon kur. Të mami gjallarët kanë punu atëherë në kohën e komunizmit. Edhe si janë dalë penzija ta, na nuk kena punu kur. Veç me rëndësi ju e keni zbulu. Po, na Tash dikosh zbulus jem. tjetër e mbon. Po, nejse tash e komunistik ambienti ta. Po. Një 3 mujtetun e kom punu ato, pa e posh që nuk bëjke, nuk Ka shkajke. bereqet. Jo, e bereqet kesh, saj unë qëtu nga të kam, mirë po me njerëz ato nuk bëjke. Ma mirë, Po, me unë do Po, paqësor. mora qysha. Edhe tash po, tash. Jo, tash që punojmë bujqësi, një vëlla e kam në Gjermani. Jo, mirë një me Mirë, me bujqësi, bujqësi, po. i paskit edhe pajisjet. Po, pa isi. Na po hymi në borë, me Ramazan jëm, Hane, me mirë pis shumë. më i kur Ja, dhe s'po të qesë, po mos je me Ramazan. Ja, mësëm qëtë. Ah, Kështu që Ah. për gjatë këti muaj lërë shëmoni me mështinë shpe, se me prish se prish. Jo. Po shumë një numër të madh pajisjeve, ma konkretisht, çka po në? Se na bëj si të shto e bujna këtë halakom. Me rëndësi me punu. Po. Mu më botë qefi kur isha kështu borët e mbushura Ja, me la bash që shto pajisje. zbën, po. Pse? Tash, Ja, po. të boksje të Po, bo, mi ja, pas ja. ta frume. Jo, bukën e bagruja të Qa shvija atje. Po, Po do të nërë me bo dhe jo. valla jo. Ja bez di. Nuk di, valla. Mësosh, nuk është Pa, fështirë. më mëso, Po din mi bo punë më të fështirë, ale mo do bo. E, pa, aja s'di mi bo këtu. Qka të qëtë gjdi, qka pa dollë, është e pa mundur. Po, mirë, është qërë mirë. Ato blet me kom pëmbohen. Ato blet janë këti djolit migjës. Po pësyri. Po. E dera e pore shpellës që qelë është bashkë të drumë të atje. Apo? Po. Mandej? Tana,
e kanë qenat, po, tana e kanë lidhën tjetrën on. Unë mendova se është këtë pjesën kështu. Ja, bosh në këtë aborrin. Kur jam kone vogël kam qenë vetëm një herë, s'm kujtohet hiç. Mandej, nuk e ardhe po thash hajt po e përfundojmë këtë rrugicë, mandej shkojmë. Fshati, sa është i banuar? E kanë braktis fshatin? Vallai shumë pak. Shumë pak e kanë braktis apo është i banuar? Ma shumë jashtë janë dol. Ma shumë. Po, ma shumë jashtë janë dol, a me braktis shumë pak e kanë braktis. Po, e pse e kanë braktis fshatin, cila ka qenë arsyeja? Po e kushtet e bëjnë vetën. Kushtet e bëjnë vetën. Por që me dasht me jetu këtu mundeni me ja dal me punu. Po, jetuhet. Pa i kemi jetu para lufte pa rroga. Ka punu vetëm një, tjertë? Vetëm një njeri ka punu, krejt kanë hongër. Edhe që tash ti mujna me jetu, për tash luksi pak. Pëna... Tash edhe jeta është pak më shtrejt. Pak më shtrejt, po. Banurët si janë këtë fshat? Si keni raport? Mirë shumë. Shumë mirë i A kështë pas dëshirë diçka me ndryshu brenda fshatit, ose çka i mungon fshatit? Valla, po të kallëzoj drejt me ndryshu, nuk isha ndryshu kur gjon. O diçka që keni nevoj? Pa nevoj ko fshati... Na nevoj ligjet? Po, na në që jena nevoj li. Po, për momentin mirë është. Më duhet mi ja u bo pyetjen... Do rrugica, do, asi shamës sigur këtë pusin këto... Mirëmbajtje pak, ka nevoj. Ma shumë, ma mirë o konë. A nuk e kemi dikon që kujdeset për fshatin, për pastërti? Është një i gati më sejpër është Gjema Komerc më s'ka vogësha. Po ajo është që e mirë bon. Po ai me bager vjen e pastran kej. Këtu ndodhemi në gadimin e ejpërme. Gadimin e poshtme. Kjo është e poshtme. E ejpërme... E ejpërme është në altë ati. Halo manal. Halo manal. Do lem një ditë tjetër. Ane. Se bëll pas kem punë këtë. E me më tregu ku përfundon, a e kemi larg nga këtu, gadimin e ejpërme? Gadimin e ejpër, me komë dhe shumë shkani. Ja, tabela s'ko, si kjo ketë gadime, po atëherë, dhe mon para luftë, se e ka ndo gadime e ejpërme, gadime e poshtme. Se një gadime është. Po, e qartë. Që ta është i për të shkollës, minë hera nejna vazhdan gadime e ejpërme. Pra që pyta që mos të hy gadime vi në një ditë tjetër. Mos të ngatrojmë dyja. I ndërrumë një dëshërej punë të mbarë. Faleminderit shumë. Faleminderit edhe nga ju. Ma duron se s'ka problem. Po të bëj brace. Dorë punëtori. Faleminderit shumë. Shumë faleminderit. Faleminderit juve, ishte kënaqësi. Faleminderit, çdo të mirë. Faleminderit. Çdo të mirë, faleminderit. Për shta i shkën këti po ato urëzohet. Po, jo be nashta nuk urëzohet i sholla. Ja, do e ruaj. Faleminderit, çdo të mirë. Gjithashtu, e falenderoj banurin i cili e ndajti kuën për neve në orarët e punës, nuk hezitoj na i dha ca informacione për fshatin. Në këto momente jam duke parë lëvizje më të madhe. Po shpejtojmë, po nxitojmë në fakt se kemi fatin me i taku dhe përse ofërmi në mënyrë që më na tregu ende për fshatin, një fshat si Gadimja. Ka shumë qka për të thënë, e meriton s'pako një 15 intervista. Gjithsej nga sa lagja është i përber fshati? Dikon 3-14, po? Po, lagja, po këtu lagja Tasholli, lagja Lekaj, Aliu, Aslani, Hoxha, kemë edhe Ashkali, janë Tepeku, Dibrani, Komarani, po nëse Marronjet janë shumë të mira. Probleme nuk kena, është me thonë fshati qetë, nuk kena probleme, kalojna mirë. Për çka njihni ju si banor, se e kemi lënë këtë djalin të pritë? Qure, na njihmi e kem shpellën, që e ka qetë Hoxha jam, babgjyshi që ati djali që i bisedut pak ma heret. Po, vea. Po qysh më nuk posh pi atjetë, pi atjetë, sash kush po vjen, kur na po ju për cilë, apo dhe regullisht
na për emisione. A ju po qefi? Po, unë e dita që jeni ju, po zoshta më ju pengu se ju poshti po shkoni qanena dhe thash mos ju pengoj. Vetë qka po mbet marak se jemi me Ramazancat. Po që ata se unë nuk ju kisha lshu, pa javqit ka një kafe bile. Vim për iftar. Ani, po unë nuk jam, unë jam punë iftar, po si do që joftë, o shoqja janë tjertë. Diçka tjetër që e veçon fshatin, e tha që e ka dhe nacionalitet tjetër. Po, janë Si shkalit. po, si keni raportet me zveti? Mira, nuk ka Ka problem. ndonjë dallim kështu? Jo, bash hiq. Bashkëpunojmë me ta, i ndihmojmë njëri tjetrit, nuk kem problem. Ju e keni një market, që sa vite e keni të hapur? Që një 5 vite. Apo bëhet puna mirë? Po i mirë, nuk është keq, e mira s'ka s'kej, po mirë është. Shumë mirë. Me që jeni me Ramazan nuk po ju marku më shumë. Me ju Hiç s'është problem, jeni të mirësorë kur doni. Hajde, ditën e mirë kalofshi mirë. Faleminderit shumë. Hajde, çdo të mirë, shëndet. Me të mira, faleminderit. Faleminderit. Pa e thonë më tash me prit ta se nona mytet të e këshy. E qfar njerëz të mirë, kujdes bre unë diku. E kemi kohën shumë të mirë, shifeni qenë se si na lehin. S'ka problem. Po m'duket, ja vallaj natyrjen. Të shumë, komplet, që kur të më shojnë, vinë. Si je? A je mirë? A je një lodh? Ka pak tybe. Qish po kaloni? Mirë, elhamdulillah. Qa po bëni, qa po Në bëni? Ramazanit. Zoti ja u prano. Amen, inshallah dhe juve. Faleminderit, amin, faleminderit shumë. Jo, se ke jeni. Mirë shnosh rahat. Dol pak në shotin ton. Dolem pak. Pak e E shumë keni mirë. po emisionin? Po, emisionin e juve për cilë shumë, edhe në tjera fshata që shkan, Po, qik. edhe me një plak më ka pëlqy që ajo biseda që... Cila? Cili plak, se kom shumë me plec. Me një, që tash më thonë tjerë që patë një njëzim, se di ku ke që i vendi veç, që i plaki që... Arrym? Jo, te ai e takove një djallë që i thove që po shkajt e migja. Ah, po me Qato, pjes që po, keme, me ka po qato, që duke të konë. 100 vjetë ose di Po, so ke. po. Në Lipjan edhe aty më konë. Andipjan ko ka kon kjo. Po, dhe ai Lipjan nuk konë, po. Si po Që jo, kalon mirë, po, mirë, Si mirë. po kalon në fshatin nga dime? Shotin nga dime po kalon Hajde na po kalon shumë. ka kjo shumë pjesa dhe bukur. duket ma bukur kështu prapa neve, a? S'ki bateri, shpejt, me shqiptar, si Me keni raport? shqiptar, raportet më të mira kur njetë nuk kanë qenë edhe nuk do E të janë. keni respektin Respekt. nga ta? Respekti është maksimum 100% ma i sigurt. Po, të shumë qefi, Lipjan i ka njerëzit fantastik. Pa tjetër që po, komuna Lipjani fshati Gadime, ne këto, A din me na fol diçka për traditat, kulturën, si e keni? traditat e mërshme, Pa hershme, Po, që ta tanishme. traditat e mërshme, tyve, Ndoshta nuk i shumë informacione, a? jo informacione, muj me tregu Pikat shkorta. pitparve tonë Po. që ka shumë traditat tona, na i kena pretu edhe rëzdarsma, që shëm bo ma herët. Interesojnë, si keni bo dasmat edhe si i bëni tash? Tyve, Sot. krasimi e atër shumë me që tash Është i ma. shumë është, mu nuk më pëlqenë, bele që tash një teze jamja ka po dorë, mi kom thonë ikë se nuk vina për restorant, asë më pëlqenë. A kështu traditat e marshme tona që i kemi pas, Në bërë. u kon knatësi, kur vishin mosaferte, muzika. Keni bo një javë para dasëm. Gjyshja me unë e mojnë menë shumë mirë gjyshen, me motrat veta, me allat e Po. mija. Ata e marshin do brom, e bajshin e i thashin Kolaçi, a? kolaqin pe e bojmë. Po. Dikon 5-6 e bajshin ato. Tani me depa knashin me ndje, se qyta tradita të vjetra do me thonë, kanë qenë të mira. Po. E sot, që Ka pa i vonë bëni në gëzim. restorant? Pa që ta është i kanë bë kushte, ta tjetër epokë, Po. tjetër Vetë se knatësi. Vetë se ju, aty ku bëhet në restorant, nuk shkoni. Jo, që ta është mbore shamëll pi pëlqymit njerë, dhe nga unë aja jam shamëll Nuk nuk i e preferon. preferaj. Jo kom të regu kreve që Mos më perri. ja, nuk është ajo
ndjenja, knatësia që e ndinë shamall që ki darë, kanë kalu ata kohë të marshme. Por rinia si është? Rinia këto mirë, po shkollojnë, po mësojnë, po studiojnë, i kisha bo në apel gjithve që shkollimi është me rëndësi, ndështë na nuk jemi fort shkollonë, mi po mos na këqyrin ne në atë kohët të tona që si kemi pas kushtet. Sa janë kushtet? Mund të them 95% të kushtet fshati që i ka është perfekt. Kanë qenë kohët e vështira më herët, mos t'i shkon kjo ka thonë, sa që i falenderoj gjithë fshatin, ndështë na nuk ishëm ndek për ka fshat Bukës. Mirë po na ka nejtë sikur me kondomtar familjes tyre. Sa mirë, nuk kam bërë dallime. Po si është jetosh mes komuniteteve në një fshat? Unë këtu nuk e ndi vetë në komunitet, i barabartë. Gjatë luftës, para lufte, mbas lufte, këtu jemi rritë, këtu shkollomi, këtu hojmë pim, e kemë restorant Shpellën, e falenderoj shumë restorant Shpellën. Çdo komunitet që shkon aty, 80% e ka kafen pa pare. Sa mirë. Unë e thash krejt në fillim se njerëzit e Lipjanit janë njerëz shumë të mirë, të respektum, edhe kanë një kulturë kështu dukshme. Kështu që pas kanë përcjell edhe tek ju. Përgjithësi komuna e Lipjanit, Lipjani, 62 fshate që i ka përgjithësi. Hajde, po vjen me fol. Përgjithësi 62 fshate që i ka Lipjani, do thotë janë të njëjtë sikur Gadimja, pavarësisht emrit ndryshëm. Lipjani është ndër shtylla kryesore për komunitetin. A ka prej banorëve të komunitetit juv, Ashkalinje, që punojnë me shqiptarët? Po, ka shumë, jo pak, ka një numër shumë i madh, është i mirë. Numri pasuaj se 50-50 është në punësim. Nuk ka dallim. Po, realisht më bëhet shumë qefi se të na është para Zotit problemi, jemi gjithë njëjtë. Po, të na është problemi që one nuk mund t'i kundërshtoj të tjerët, kur mas mirë i kundërshtojmë edhe tonë, se vesin shumë që ka me punu, tek me punu, shka puna kërcirë, kjo me rëndësi. Nuk ban pyt qka ki me punu. Po na, me ditje, i merë 30-40 herë në ditë, kjo është për tyje, jo për mu shamull. Po, ju punoni diçka? Po, edhe one punoj. Me qa mirëni, qëfar profesioni? Kam punu edhe prapë që tash deri sot qelet pranë vera, me plaka solar, me instalim të rrymës. Tash s'ka diell këto. Pak është, po jo mirë, po Është punë e vështirë? Jo, kur të ki vullnet me punu, nuk është asgjë e vështirë. Punoni me shqiptarë, tek shqiptarët? Po. Dhe ju trajtojnë mirë, po besoj? Që një vjetë jam aty, unë nuk e asë një fjallë ofenduse ose të rasizmit nuk e kam dëgju për veshve të atyre kolegve, shokve. Belone vetë i nga smaj që a ka reagime, jo. Unë e ndi vetën si kur me konë familjarë në punë, jo vësh kolege shok, po familjarë. Më bëhet qefi, edhe një pyetje kisha për fund, sa jeni mikprica, me që jemi në Ramazan, unë e kisha pi një kafe me knatësi, me pose apo më shtinin në shtëpi. Të ne, mosafert i respektojmë, pavarësisht ore nuk e këqyrmi. Erdhë kur erdhë, ko pas kohë, të ne është njëjtë. Jena mirëprica deri maksimumin për çdo musafir që na vjen në shtëpi. Shtëpia për musafir, po sa të kanë up musafir, Filipmi s'po vinë. Ku s'ka musafir, thojnë s'ka s'bëre qetë. Po që tash kanë hup musafir me që janë për puna, jeta ma dinamike, kushtet. Jo, bre, nuk është ajo. Koha po e ban vetë vetën. Po ndryshojmë sendën. Na jem ata që po e ndryshojmë kohën. Njerëzimi para 25 vjetë, 30, nuk ka pas mundësi më mirë me telefona, se s'ka pas në atë kohë telefona.
telefoni sa dë pja kohën. pja u ko shumë njerëzve, mirë po ata që shfrytëzojnë telefonin për mirë, mundohen me mësu diçka, telefoni është shumë i bukur, mirë po varet që she menaxhan ti. Me shfrytëzu për të mirë. Ndërmu më bo shumë qefi që zhvilluam një bisedë me që i takoni këtij fshati, pavarësisht se një nacionalitet tjetër, ishte shumë kënaqësi, faleminderit për kohën. Faleminderit juve, respekt edhe emisionit juve. Faleminderit. Unë bjan me përcjell ka njerë që shtonë në rrjetet sociale, ju respektaj edhe juve me komente atë. Çfarë komente na shkruan? Vallaj në lloj komente, e një këqërni, këtë emisionet e juve i merë Dibrani aty, komentet e mija mund me gjithë. Faleminderit shumë. Shpresoj që janë të bukura, se më pëlqen një si emision. Se lloj emisione edhe nuk shikohen, mirë po të juve po, me knatësi. Faleminderit, respekt, kalani bukur, shumë faleminderit. Mirë pafshim, e falenderoj banurin nga fshati Gadime, kujdes. Më bë shumë qefi që e pota në intervist me që këtu është edhe një komunitet tjetër pra, si që ceka, komuniteti Ashkalinje dhe të i thonë ondit kujdes, këqëre vetën. Kështu që i kam intervistat e larmishme kështu. A i një lodh? Si je Drontina? Mirë, ju? Me shëndet familjen? Mirë ketra. Shëqër zoti. Qësh po kaloni? Mirë ketra. Një banor i fshatit Gadime ult? Babushit muhaxherve jam. Babushit muhaxherve. Po. Ka i bjen babushi muhaxherve? Ka i një ordën të kënije, thënë. A, nuk bën pjesë nga Gadime në ult? Ke babushi është logja po qka? Ashtë fshat tjetër, a qysh? A jenë këtë fshat? Këtë nga ti jena me Gadimen. Okej. Qatë ka qitë puna kënej, pro? Se unë që shtëti Qfar punë e bëni? veç për me kërsyje, mi kërsy paret. Ki marrë dru. Po. Ku po i mërnin? Mali, kini A qenë malë nga Gadime tepër. Aha. Është mali juva, po? Jo, edhe Ka i kanë preje, e ta i kanë metën Po. kanë metën qytetollat. Të ma të vogla të i mërë, anit e se s'ka derë, me qitë. Jo edhe për me... Me unëzi. Mundze. Po, qësh është jeta në këtë fshat? Mirë, nuk o keq. A punoni diçka, po? Punojnë... Shërbimi i urgjencës. Po. Qendra e mjekësisë familjare, a? Me kësisë familjare. Shumë mirë. Kështë me fe. Aha, është stafi madh aty? Po, stafi, maj modhi është në Lipjan. Më i modh në Lipjan. Po. Shumë mirë. Qësh po ecim punë? Mirë. Si është jetesa në këtë fshat? Po, së une edhe në babush, po edhe këtë në Gadime. Edhe i nje, për atë edhe po ju pyti. Po. Qësh duken banor të këtij fshati? Mirë. Nuk jenë këshje. Aha. Sa ju respektojnë? Më presin mu, sa herë të shkoj atë në mëllonë kënë Gadime, më presin mirë. Po. E tash në familje sa në torë jeni? Une jam 2 dje me 2 shika, po shikat i kam të marrë të une. E tjetë? Vesh me djallin e kam 22 jetë. Këto jetën, a? Jetën në babosh. Punën diçka? Ajo punën në servis të kjerëv, Shumë mirë. po këshyroj me dal jashtë. Ma shumë. Jeni me Ramazan? Po. Se ju pash, unë dalë për pak qaste, a unë dalë të me më përshëndet mu, a me pushu nuk e... Edhe me pushu pak atë, Me pushu. edhe të pashje me kamerë që dëllë. Faleminderit, shumë i ndërum. Inshallah, kaloni mirë. Gjot mirë. Zoti ja u pranoft agjerimin. Inshallah, edhe atine që nuk agjerojnë. Inshallah. I me shiron, Zoti. Ondi jem të e pa dhe një tjetër banur, përveç banurve jem të i pa dhe ca shota të lezetshme. Edhe po afrohem të i marrëm ca pomje.
Përshëndetje! A i një kësajt e shpia juve? Njeri u dollë krejt jashtë shpisë në shpia juve. Si jeni ndërum? Dorontina. Fazile jupe. Vjen mirë. Me shëndet? Me shëndet mirë, pensioner. Jo mirë koke? 70 vjet. Shumë mirë. 70 edhe pak. Edhe pak. Edhe pak 70. Shumë mirë. Në kek komponue. I rumbullaksofsh 100. Në kek komponue 44 vjet e 8 muaj. Pas ke qa me tregu për jetën tonë në mjaftë. Vallaj. Edhe shkollën në Bileqe pa ta krye. E sene shtëpinë e kam Prishtinë, po nuk po muj me jetu atje. S'po muj me jetu atje. E këtu ku e ki shtëpi? Që shtëpia që kjo është, Janja? Pascal Anusja? Po, nusja, bash nusja. Po, që kjo burë jam, është këto. Ta në të mirë. Po, të në të mirë ati ka që zoti, po kom punu, një djale kom Gjermani, një kom këtu, punën me hekra që shto. Unë e pensioner, po rri, i pjallë dhe zizjormin, hinin pjallë diri, drut pjallë goj. Dhe qka me bon, sa mës me Me që të shu, ta gusa, pula, po merna, këtu nuk e kam përmesh, veç marë këtu. Dalë që të referekës, që kalamash ku i marë me vete. Ma që të kalamash që gjuj pak, hajde dhe flo, mojë që mikrofonën një gjuj. Sa copa i ki, veç ma mikrofonin kur të foli, unë e ma qëtë, qa është, po në pa gazetar. Nuk është e letë, se njerëzit me ndojnë, një mikrofon me kopë në dorë. Vete sa freja. Unë shenë gjithë ka. A të të mi thë prratër këty. Ja, veç shëf, që shto. Veç shëf. Hajde ju boftë mirë. Asin me Ramazan këtu, jo? Ja, s'ka këtu. Jo, jeni me Ramazan? Po, Zoti ja u pranoft. Pa tjetër, ja, po 70 vjetë. Sa Ramazan e i ke agjeru deri me tani? Vallahi, nuk e di, veç dolin janë 20. Po. Ma shumë jo. Ani dhe Se mirë kum pas shumë. punën e vështirë pak Po, njëre, po. në fillim e sene, tana, Po. Më thatë që keni shtëpi edhe në Prishtinë, por që nuk ju pëlqen me jetu. nuk më pëlqen. Nuk pas ke faje, pas ke në një vend shumë të bukur, ofer molleve, ojri poster. 3 hektar tokë i kam punës, Aha. ata i punoj traktorin e kam mjetët, i kam, thuja se gjitha. E po vazhdon me punu? Alo, tokën, asë një plom nuk e la shterë, peq. Vet? Unë, djem, me him mënana mi po mjetët, i shem mjetët krejt, me stërpise, me qitë plehin, me qitë forën, me Mashallah. livru, me të në ati kam. Jo, këtë thojnë, kur ta jep aj nalt, këta Po. poshtë veç mundën me të këqyrë. Po, veç E me juve po. ja u pas ka jep. E puve që edhe kom punu shumë. Ke punu, po që ata Shumë, des po. je lodh, po më që dit. Plus, e falenderuh në bobës tem edhe në unës tem shumë, që ata shumë ka punu për muhe, edhe më kanë lënë shumë ata. Ata më Ta ka njop një shtytje. Një shtytje, jo është dvogël, po shumë të madhe, unë e kum gjithë thuer se hazër, unë e veç i kom gro për para. Por që mës me pas qenë asi djali tamon halal, Aja. e kështë keq përdor. Edhe S'kështë plus dit. asoj, ju më konë, ju më të livtu, veç kanë të veç ma holë këtu, ka me thonë që njëri që i do prind ma shumë se Fadil Ejupi, nuk ka. Po vresh se mu po mblem për shtypje shumë të mira, shumë njëri pozitiv që nke. Ja, po. Edhe ashtu i qelpet. Oj, shota, Që? hajde një mëre këtu. Ja, shku unë. E kujna jem të i qitë në... Në është nuk i pëlqej, a? Atja o loqë të të gatshëm. Ja, që të lejë gatshëm, Haqë. hisë problem. Po, sa copa i pote? I kam një 20 copa, 20 copa. edhe një 5 gusa, pule që ashtu një 30 copa. Shumë mirë, bë diçka më mirë. A këtu hëna, Po, këtu hëna. normalisht. Një boshe në i lanë që aty e marej, një boshe në i spes në i patizan. Ju, ata më kushtojnë mu ma shumë, po unë veç për muar këtu me grua dalë që aty në i kompere mjë. Apo të ngën gruja? Shumë. A vallaj që s'të ngën me qka lëzën. A shë kam një Ta grua. gjojnë tjetrën E kam fell. një grua shumë mirë. Me po Nuk e mina kam me mija shqit, je. veç i grua shumë mirë. Po vret. O, ka ma ka këqyrë në unën e këmë pas smut. E halal. Ma ka këqyrë në unën kjo. Halal i qoftë. Ka është problem të madh. Ha. Kur t'ka vdek nona? Nona më ka dek 2010. Mm. Veçi, kjo është ka këqyrë 4 vjetë, s'ka mujtë me hangër as me pi, as mu qu nona jame. Kjo ka E pa levezshme. Edhe qikat e minja kanë qyrë, kjo u konën. Mu pëmbot shumë qefi që ja din grus, nuk ja hup mundin. Kur po e këmë shpallë në beliste. Nobeliste. Nobeliste. Ja kjep çmimin, a? Nobel për poqe. Po, në telefon e kam kur ta thirrin në beliste. Po, a? Pa tjetër, po, valla. Që telefonin e kam nalë si dusht, i thëmë që gruja që telefonin. Hajtë, Adela je para. Hello! Hajde më reposh me ma qit një kafe.
A më përcjella e mu emisionin? Vallaj, për cilë. A? Valla, Përcjell. me valla e mura, po. Po, që, jo, kjo, Garanto të më shiku që tashtë. jo, kjo sigurisht, në telefon, s'po U ti, lidhë me ata jashtë, a? me jashtë, Aha. po. Ja. Edhe ky voglim ka shku që tash që një javë, atje në vizit, po, qashtë. U lidhë me dikon pasha zotin. Bëna iftarin, për iftarën ki, e kësa dush. Pak shako. Ju që shpo kalani, një, Shumë mirë, u knaqëm. Me Unë ka njerë pak, si po. jo në mendë zëspres me u bo, me në gjesa, me dollë në punë. zoti ju rujtë, Amin. sa tri. Edhe na po Sholla keni mundohemi. shnete. Inshallah Edhe print, krejt. inshallah i keni. Po, prind shëqër një herë mirë janë, 3. Shëqër. Lumë jaj që i ka print. Po, Lumi edhe jaj. lumi një që pasi qa me tregu për prind që je kujdes ka të shumë. Shumë. Ah, Veç ata kur ku marrë për punë e une, ata të dyrë t'i kum gjetën, të më pritë mua. a i ke pas një cip bobin si nonën. Po. Nonat jem pak ma të ndishme. Nona të ma ndishme, nona mu ka dhimë ma shumë, se nona zakonisht gratë vujnë ma shumë. Edhe kam pas jetin pak Edhe ma të kanë pas vështirë. jetën, jo lindje, jo rritëmien tana, nuk në kona të kushte së kur sëtë. Normalisht. Sëtë janë kushte tjera, aja nusja jonë, mësë me pas pampesa, do të në dhez djallin 12 natën me shku me bo një qare. Atëherë me pelena, me laje, struka, që shë thënë. Po, Struka. Pelina. pelena, po. Po që, keni dorë ma... Mulemi tërë të qynga, të shpëreti, haj me det, sa ka je kjo grua. Ku e le këto? Se dy që- pas këtë... Po, ja, që shë. Që ku i kalon. Boqa, ju thëni boqa? Boqa, po. Shumë mirë. Ushqimin ja u sigurova. Po, ushtimin ja sigurove. Apo mundesh me agjerum? Po, qyshja, pa tjetër. Zoti ja u pranov. Qyshja. Këtë familja Po, dhe komplet? shkur dita. Po, Po, veç me shoshën jam që tash këtu. apo djallin... Djali malë në Gjermani që 4 vjetë. Ky i vogli ka shku që një javë me grua me fëmi, veç me zojën teme jam. O knaq. knaqëm. Pasha, O zoti që shtu knaqëm. po keni qef tani, ja, pilja një pleqt vet. A po, kënej po po, keni po, qef vet, po, valla, po. viq me gru. Apo? Ty be Ha? jo, A, ty- nuk kem që veç, kum pasë me kona i numëse të mija me pasë atë, sigur që shë kam gruën atë që shë jam vetë. E Nuk ashtë për peni... Kur par zhurë me nuk bëjnë shë. Me punu kur së nona, të kalzohë. Po, sa Trekja mirë. këtu, Zaberin që ku e kom Zaberin që ku shijet atje, a burin e kom të malë 30-tari që këtu, me bo boqe, me bo sene, me bo tënat, Po, tënat. vetë se këto punohet o ka, Punohet mire o ka. njerëzit me bujtësi. Kryek po të punohet, janë punëtor, janë mahal shumë e mirë. Njerëzit ishën shumë të Edhe respektu. shka falenderoh në piksoj mahalle, që kjo mahalle jonja është veçohet për një që unë e dëshiraj mas shumëti. Nga të resa, vrasa, myta, nuk ka. Në vorët i kem qiklina, që Po. tu. Asë një vorë nuk ka që me thonën që to ka vrapi, ne unë ja që to. Krejt për e gjelit. E tash po du mundol pak të traditat, vazhdoni me i mboj traditat që i kemi? Po ju në harrua të sene. Qa me ndëm, se në harru? Tradite, tradita ka shumë lloje, mirë po një po thamë. Tek mikpritja për shambull. Tek mikpritja, s'ka mikpritje. S'ka. Por që unë sot gjeta këtë në mesin. S'ka, se tash për shemë unë me grua jam që një javë dit, një qikëm ka konë një natë ka bujten, e në Ferizaj është, zvje kush mësafera, zvje s'ki kush kënë është. Me shku shkën, po mundohë se edhe vje mërzi se thëtë po erën pëngaj. Pse me ndëm, pse ka orë, qka me ndëm, pse ka orë kjo ku, Ky ndryshim ka që madh. ndryshimi këtë të telefoni. Telefoni. I ka bon krejt për kje botën dorë, sa rrinaj me mu bën qandrasa e muhabet, e ka telefonin TikTokin, Instagramin, ato se këshyrë gjithë shka, këshyrë për malë ka sa dush, për prap ka sa dush. Po. Tash telefon, njeri e telefon bëva ki 2-3. Kuha ka që ashtu. por që lezet ka pas dikur ma shumë. Kushu, lezeti atëshita, s'harrohet. Aja nuk harrohet, po nuk harrohet heq, bre. Po ka pas lezet, s'ka pas telefona, po u musha bori plët mësafer, plët mutra, nipa, mesa, doj. Sa ta zlozvje, që ku i kam vazhdina nina po zvin. Edhe s'kaj. Unë po thëmë edhe vetë, s'kaj se
Ja të shej shutat, ja të shej to, ja të qishë Jetë tu, po ja nej që ty, diçka? ja të bëj diçka. Pshem? Koha. Po shkon koha. Unë të falenderoj shumë për kohën. Edhe unë shumë ju falenderoj. Ishte shumë Po, knaci. shumë Na ke ndreq ditën. falenderoj E ke shumë. perfekcionu emisionin. Edhe ju, edhe unë jam i kënaqur shumë. Zoti ju shpërbleft. Amin, gjithve inshallah. Hajde me të. Faleminderit, e ke bon një punë shumë të mirë, ma ke mbajt mikrofonin. Respekt i ndërëm, çdo të Respekt mirë. edhe unë për juve. Faleminderit shumë. E përshëndes këtë banor, çdo të mirë i ndërëm. E përshëndes këtë banor si që pat, nuk ka as fjalë me e komentu, ishte vërtet një njeri me zemër shumë të mirë, u knoqa pa fund koha e mirë, e bënim një muhabet pak më ndryshe, kështu që na mbetet pjesa e fundit dhe dal nga dal, po i afrohemi fundit të gadimes së Olt. Vëmendje, në gadimen e epërme do jemi në një tjetër ditë, me që nuk dua t'i bëj bashk. Do i ndojmë kështu dhe me pastaj do i shofëm dallimet mes gadimes së Olt dhe asaj të epërme. Qëndroni vetëm edhe për pak qaste, që përshëndeti. Përshëndetje. Përshëndetje dhe urime. Si jeni? A je mirë, Dorontina. unë qëshjeni janë i mirë. Mirë, ju si jeni? Sot kemi ardhur me xhiru fshatin Gadime, e Olt. Për çka njihet ky fshat? Sa është fshat i banuar, sa është braktis? Ka banor? Ka, Shumë pak? gjysa e ndalë jashtë. A jeni 50-50? Valla, thëja se qashtu. Cila ka qenë arsyeja se është braktis fshati? A? Cila ka qenë arsyeja? Arsyeja, a me fol, a mos me fol. Pa, po, në po të pyti, fal. Kryesia o kone dot. Edhe jo mi punësu këtu, pa kanikën që shpunësu ka në pastu, e në shku jashtë. E banor që janë brenda fshatit, çka punojnë, me çka mirren? Mirë me bujqësi, me blektëri, mirë. A? Shesin Hajdeni drum. edhe ju, hajdeni. Hajde, hajde. Si je? A je mirë, a je lodh? Shesin drum. Drum, po. Ju, ka gjeni ju. Unë jem nga Istogu. Apo e një Istogun? Po, kemi pas. Kemi pas. Qëre, nuk di edhe vetë të ashtë e samet, aseve që, këtë papunësia këto i banë. Normalisht. Këtë veç e dim gjithë. Zdo kush i donë më ushy. A ka prej atyne që e kanë braktis fshatin, por që janë këthy? Jo. A mendon që një ditë do të kthehen? Besoj që po. Ata shka kanë lindë atje, jo. Po. Por ata që kanë shku. Ata shka në shkuën e kanë thëmi këto, po. Ata shka kanë lindën e janë me thëmijën atje edhe martohen, që ata po më djekë ma shumë ti. A martohen me sërbë. Me komësi qira, o marifet për neve. E që kjo ja është pak problemi maj madhe. Raportet si janë këto mes banorëve? Si keni raportet? Mirë i kemi me plek. Jeni për njëni tjetrin kështë? Mirë, veç kështë të thonën qajarini që duhet me konë e gëzushme, duhet me konë këto, që o qërë të shponsimi edhe këto, po tash ata kanë zonë vend, nuk kanë besim, edhe mo janë shku. Unë i kam 3 jashtë i kam, 2 gjemë këtu, 3 atje. E 3 kanë thëmi, e ato kanë qika ma shumë, po më gjekë qaja, kanë i gjallë, jo një unë i ka 2. Qika kanë shumë. Ato qika nuk dhehen këto, se martohen. A martohen edhe me shqiptarë, nuk o thamon e me qikëm, po martohen edhe me të hujtë e qaja, është problemi
ma i madhi është në vend tonë. Por që me dasht me jetu dhe me punu mundemi. Ja, po. Jo po. gjithqysh me pas me lëshu vendin. Jo, tash ka, a më herës ka pas. Ju Ma kishit, herët nuk ka pas. brenda fshatit e kishit edhe komunitetin e ashkalinjive. Si i keni raportet me ta? Shfatë, këtë tyne janë. Aha, si i keni raportet me ta? Mirë, asë në... I trajtoni mirë? Ashtu më thanë që po. Jo, mirë, frigojnë pak. Më herët kanë folë do fjallë një, pa që ta që e në Gjermani, e kanë folë do fjallë pa i kumë rrejnë. Unë i kumë rrejnë. Se ata të shnosh, oshe të okni një për gullasha. Edhe unë ta shka, po kojnë thëminja dë njëpat. Po kojnë, edhe vrasë ata të fejun, njëni i martun, e kumë rrejnë me shtak, i kumë pas do gjo, në fush, edhe kumë rrejnë me shtak, e të nërë mas një jove, në orë dhe më kanë kërku fali. Që tash mos keni probleme. Jo, probleme s'ka. Ju po punoni diçka? Jo, jam pensioner. Smirri me diçka. Mirë. Larg, është larg. I ndrum, po ju falenderoj për kohën, ishte shumë Kaloshe, kënaqësi. mirë, zotë i Çdo një të mirë, faleminderit edhe juve, me të mira. Mirë, si jeni ja, po ki dëshirë pak me fol me mua? Hajde. Si je? Më sëllëshë njëherë, ka dalë. Ja, mirë, krejt A i në rahat. dolë matja, a veç këtë kushën e më rëpytja? Kemi bisedu me shumë banor. Më keni pritë shumë mirë sot. Pa i gjithëherë u kom mirë për zgadimja. Gjithëherë Lipjan, më sëllëshë njëherë, ta në kur thomë shliu. Një ku bëjnë Allah, të ka dalë. Hajde, qolë, po sonë si në të Kur bërë. thomë lëshën. Si është ka gadimja, si fshat? Gadimja, mas ju takum rasisht. Po bëni këtë rasisht i marë. Mirë se keni ardhë. Mirë si u gjithë. E gjithëherë u kom mirë pritse. Gadimja ka qenë qytet mesjetar në kohën e mesjetës. Do me thonë, ka pas emrin qysh nga koha e mesjetës, Gardin, i kanë thonë. Gardin ka qenë i bazë ushtarake edhe një qytet. Pej Gardinës e ka morë Gradin. Gradin quhet Gadimja e për është. Në atë Gradin kanë qëndru Perëndëria Osmane. Pej Gradinës e ka morë Gadime. Tani, dy fise kanë qenë këtu më të hershme, të vendase, Tashall edhe Shaljan. Tashall janë poshtë, Shaljan pej atyit krejt. Po Shaljan të ndonë dy pjesë, Gadime tepër e Gadime tolkë. Apo tanë, tani ka të ardhën qera fise. Tash cila gadime është me modhe, kështu me Me sipërfaqe modhe edhe me banur? me banur edhe me modhe është Gadimja epër, se so Gadimja oltë. Pas kemi punë atje më shumë. Atje Atje është- kemi lënë një ditë tjetër. Atje këtu vetëm që shpela e ka asien E veçantë. Gadimen e oltë, adin që ka zmadhu, adin se Gadimja epër është me e modhe, me tash, po, zgjerume. me ju pyet tek shpella, ka vizitor kështu? Ka pikas Çdo mosi. ditë apo vikindeve ndoshta më shumë? Për çdo ditë ka, kush o pa martu burra granë dolin të shpela merr a francez, ka gjermon, ka shka të vinë këtu. Po thu që ka ndiku të dikosha, e dini Po ndonjë qysh rast? jo, more ke që të vinën kete shpela hompin, kjo në vend turistik o Gadimja. Po i di, por që për martesa, Këtë po, në të vinë këtu në kafe, gro burra, kushove jona, mera francez, ka gjermon, ka këtë edhe me të në... Këtë që to, së është vend i zhvillun. Po, komuna nuk ka bosh ka do të me bo për çka i Gadimja. çdosh me bot tek pjesa e gadimes, tek Po, te pjesa pjesa e Gadimes, do me thonën, jënë disa rryma pa i ngjit, disa kanalizime pa i nëreq, disa ura pa i nëreq. Falsifikime, po bon komuna ka bo shumë daj pruna, ka bo falsifikime, ta shto një kryetar u hinja aty, a i satoni a i veç pe kalën këvën mufte që ashtu. Sen s'ka pitina, adin, falsifikimet... Se e keni votu? E kanë votu ke që ata alabak të vetë, se ty bone se votoj, se një farnjeri është. Do më falsifikim, nuk ka të respektu ligji, nuk është, shme thonë në dëfshat në i kanë lanë anash, e kanë resh një rrugë, i kanë shu 2 gisht asfalt, 2 gisht. Kryetari, komuna, kur ta merë një punë me në resh, do të me garantu për qatë punë. A i s'ka garantu kur gjë heq. Krejt i ka maru i qështu edhe, I ka anashkallë. Nuk janë edhe keq. Disa. Nuk janë edhe keq, po janë edhe keq. Që bira, manatoni i kena mush vete, që bira aty, në ato në nena ujë për vërshën, s'ko këtë në veti, këtë i kanë bo, hënë e dënë. Janë bo pak disa mremetime, pak janë aty.
Që nuk ishte kesh fshati. Mirë, ishte... Po, mirë, Ka që thërë u konë nevojë, edhe i çdo mirë, fshat. unë thashë, ma mirë pric, kejtë në rofshin, se na quhmi rofshi i Kosovës. Rofshi Karadokit është në thonë ka Macedonia. Rofshi Dugagjinit, rofshi Lapit, Gollokit, dhe më ketë janë. Dhe më mirë pritja nga dime ka qenë nga dimja dhe Sejeva. Këtë dyja janë qytetëza mesjetare që u konë mirë pritë, se për gjithë herë dhe më thonë, Onë Keni dëshmu edhe sot. Onë da nuk konë, edhe zëmë për histori, unë të kalzaj, edhe se na kemi posë uda, sen edhe në shumë muj me treguën. Këtu sërbë s'ka posë. Kanë qenë disa një 3 shtëpi, kanë qenë sërbë këtu. Para sa vite? Kjo ka qenë dhe mon para luftës dytë botnore, kër i ka pro Serbia parë, 2 shtëpi edhe 2 shtëpi ashkalike. Këta ashkali i ka morë fshati për punë tëna, një qëtu, një nga dime tepër. A 2 sërbi ka prunë për mbikëqyri, një u konë qëtu, një shtëpi sërbe, një u konë nga dime tepër, 2 shtëpi sërbe. Edhe për hetinjme... Veshkuc. Një këto, një atje. Edhe Kamera. Kura kam po, ata janë largua, janë largua ata që tash janë tjera ka, nuk E kanë po gjendjen që nuk ju vëjez. Për qatë qëllem i kam po 2 shtëpi jenë konë, një qëtu u konën, një manalt atje. Ashkalitjen me të këtu jenë shumuan, shumë, 2 mahallë jenë bo, një nalt, a i shka nga di me tepër, a ju ikën, a vëdan, ashkalitjen shumë si leprat. Jenë bo, 2 mahallë jenë bo. Po, vrejtje s'konta. Një gabelu kona e bu një problem me ashkalita i shkaj. Dhe me honë këta janë mirë, valoj punëtur. Edhe ata ju kanë lavdu juve. Valoj janë gjemë mirë, punëtur, se në rritë me buktu, në rritë të ta, taj, në përket që tu, kërejt kam punu ploka, sene, edhe në që ta shkatol biznisi, sene, more një njësion të plokat valoj, une, që të kam prej qërpeqe, pleqte, ju kanë animu me drithna, me drume, ketë, S'keni po dallume? Ja, ketë valoj, ketë, një veti ketë që kanë, dhe më thonë, edhe janë këto, edhe. Ashtu dhe më thanë. Edhe janë këto, dhe më thonë, asë edhe janë mirë, janë edhe shumë. Shka me thonë tjetër senën, që ta shqivë, do e shku në gurbet, do këto, mirë është, po, mundet me kona dhe ma mirë. Mirët nuk ka fond, por që fshatim ka pëlqy. Fshati është i mirë, thash, në vend turistik. Ishte shumë lëvizje. Këtu e ki drunin, e ki gurin, e ki gjithë sen lëvizjen, e ki nga të qytetin, e ki tjerat qytete krejt, e ki lidhë se është një farë rrugë këtu që lidhët Giloni, ajo konë rrugë e kualve, dhe mund që u bojt kontrobonta, gratë, sene, edhe porja, edhe mafiozë që më honë, u shtru që ta shë e në asfalt. Edhe u lidhë me Gilan shumë shkurt, me shku, mu këthy, Lipjani, Ferizoj, mirë është, nuk ka Keni keq. ofër gjitha. Gjitha E keni janë në një ofër. pjesë shumë të mirë. Valla veç, do të udhëtësia e komunës të. Komuna s'po bën kur gjë. Do të me ardhë më interesuna për shpija, ku shko nevoj, mja allon, mja E mundësuar. tash me ju pyet, elementet bazike për jetesë i keni në rregull duke filluar nga energjia elektrike, ujësjellsi, kanalizimi? Energjia elektrike janë mafit më të ma janë këtu. Mafijës më të ma janë në Kosovë, se Turke ka morë. Se dion e Turke ka morë rrëjmen. Ato bo manipulime, ato vjell, ato i rënu poplin, ato këta të majtë do të mu asijen. Po ankojmë gjithë. Po anë kësë se po bojnë falsifikim. Orë të huja pinrujnë, edhe në ata sene ka i Ta kanë... gjojnë ty, Po mu. atin atje pinrujnë orë, edhe dhe ma mafiozi ma i madhë të rrymë, edhe. Po e s'kan shka me bo, sa i rrymë a ju, një ashtu kështu. S'kan shka me bo, a i në tërë së rënë kërkush. Fatkeqësisht po na dëmton neve. Po desë, se paguja Gjepin ton. ato, vëlloj ty be, une po menuna me maru një animator, vetë me po rrymen... Solare. Mja vje krejta, po Si ide, po m'pëlqen. Kështu që veç po na drejtësoj. është, normal që do të me pagu. Ama një me shkuna të tarivat... për tej bilovi na thuj. Në Turki me qunë, 500 vjetë në ka myte, në ka vjedhe, në ka si që ta shi, për para të gurti ka vjedh Turki këtu. Se i ka pagu shqiptarët, i ka vjedh gurti, i ka qitë vagan, i ka qënë Turkin. Që ta gurë, a përshë që shu këthy, i ka pru bandera. Që sta bandera, në për Turkinjës të ardhën, me gurtur, i ka pru këto. Edhe rrimin e ka mordë, që ta shi përna shty. Çfarë politike? Po politik dhe, dhe më honë, Turk Arnaut, Turk në ina Arnaut. Apo një gjithë në i kam po pa drejt. Po të kemë të rejnë aventuni, s'ko shka me bo. Po të inshallah shnetën e kemë, sa të mu imponojmë, Po në ventun jena, s'kena shka me bo, asë s'jena në ventun. Shka të bëjnë atë mira për veti, shka të bëjnë atë këqia për veti, atë nëse amon, të ujtë, jenë të bon, zullume jenë të bon.
Shumë të thonë, mirë, kështu. Ishte shumë kënaqësi. Edhe ka ta veç, si të rritë, si të pleshë, sa në vrej që kërkon për kërkonit. A problemi këtë është te komuna, te kryetari, është dhe me thonë, aj, boba i komunës, aj do të mjesi, aj, o të nej si hut. Një farimëri Ahmeti o hinja aty, sen ka shtru, ty po ne ja kom shlu rrugën për asfalt, në ka me ta kompenzuën, që tre e shkaj fshife së mdel. Stel më paraqit, mores këto paguje, ja kom shlu ziso për rrugë, fshifet. Shkan kë njeri kështu? Do të me pas kontakte ma shumë me popullin, me banurt. O, de, aj type, aj nuk e den komuna se shka do të më bo këto. Ne e dina, kena nevoj që to, ka si ju vyjt qevre, po të alshet bobës, shtru asfalt, ta paguj, kom zerë me lisa, me pëm, me kejt, heq fshifet, zdel. Jëm shuzi se në komunë zdel heq. Shka mi bo që tash ati? Shka mi bo ati kryetari? Aja hanë ashta një 2 vjetë, po mosë një hanë. Ndrënit me kësë. Zdel shkojnë komunë, dilë mërë kohë e jase, zban kështu. Do të me folë me popullin, se nuk e ka morë Ote, akro konë zërë ordhen, 3 herëm ka ordha që jenë. Edhe në qysh mja bon sene, hama bon të lerem. Ani bre, po bëjtë të lerem. Është kjo sistem, vetëm të këna. Të lerem, a i hecë të të, u buna u kry knena, u shtru asfalla i snin. A jo në Terez nuk jam. E kur në bujna në Terez në me veti, se për komuna, përgjësi në komuna. Qysh me thonë, këtu këna punu kejt, gra, burra, nara, mole, ase, vrejtjes këna pos, mire këna kaluën. Jetën e pas këtë mirë. Jo, jeta nuk është e mirën, po... Je normalje. Jena rahat, edhe nëse se... E po një gjumin qitë. Rahat. Drum ishte shumë kënaqësi. Kalosh mirë, për mirë. Përgjigjet e Sone mira. që t'jenalte kom shpijen edhe se... Ase, që keni vakja, qës ka një qaja, Do t'i dhosh bereqetimi me Ramazan. Po një Ramazan, po valloj. Veç niftar. Edhe niftar barnë edhe. Faleminderit shumë, Zoti ju dhosh bereqet, respekt, çdo të mirë. Ej, kalofshi mirë. Me të mira. Faleminderit shumë, çdo të mirë. Kismet, faleminderit. E shefeni me shtemi sa njerëz të mirë që janë, jo këtë të them se në Lipjan, kështu në komunën e Lipjanit njerëzit janë shumë mikprica. U rikthyem në pjesën e fundit, sa i përket fshatit Gadime e Olt, jam të e pa qendra e mjekësisë familjare, pra si që më tregoj edhe njëri prej banurve, hajde veç duhet kemi kujdes, po kalojmë tek pjesa e objektit të shkollës, po e komentojmë për pak qaste, dhe po e përmbyllëm edhe ditën e sotme. Mjaft ishte. Pra, objekti i shkollës është ky, çka po shoh atje, edhe atje po më duket është një tjetër shkollë. Jemi edhe pranë objektit të Qerdhës, sa i bukur objekti, edhe kjo po më duket është shkolla e mesme, po. Përveç kësaj e kanë edhe fushën e sportit, një pjesë shumë e bukur, po duket me qenë kështu hapësira e madhe, për atë sa po arrime po, përveç kësaj është i rrethuar tërësisht. Po më pëlqen shumë, pra nxënësit kanë se ku me i zhvillu aktivitetet e tyre sportive. Jo lumt, një fshat shumë i mirë, një fshat i zhvilluar. Normalisht, çdo herë tham të mirët nuk ka skej, por që si fshat mund të më thonë se është i kompletuar. Për banor mos të flasë. Gjuje topin, e gjuje topin, hidhe lartë dhe veje kosh, duhet lojen ta fitosh.